Komisioni Integrimi Europian drejtohet nga opozita dhe ka qenë opozita që i ka kërkuar majorancës dhe normalisht majoranca nuk e ka dhënë një buxhet të veçantë për procesin e integrimit. A e dini ju çfarë akti ka bërë qeveria Rama me të ardhmë? Ka bërë shkrirjen e Ministrisë Integrimit dhe ka shkrirë strukturën që ishte përgjese për integrimit. I ka lënë procesin e integrimit pa buxhet, pra pa strukturë dhe pa buxhet, duke e shkrirë, duke bërë drejtori brenda një ministrie, ndërkohë që ishte një ministrie veçantë. Në momentin që ti e ke prioritet një gjë, e lënë në nivel ministror dhe i jep gjithë buxhetin dhe kapacitetet njerëzore dhe financiare për ta kryer sa më mirë këtë proces. Dhe Partia Demokratike e ka treguar këtë kur ka qenë në pushtet dhe po e kërkon edhe sot si pjesë e Komisionit Integrimit për t'i alokuar struktura dhe fondet të veçanta procesit integrimit sepse janë të nevojshme për gjithçka që kërkon procesi integrimit.